Përshëndetje shikues të nderuar, jeni me emisionin Economics. Në javën që e lëm pas, për dy ditë me radhë ka qëndruar një delegacion i bizneseve nga Luksemburgu, nga sektor të ndryshëm. Vizit kjo organizuar për herë të parë nga ambasada Luksemburgu në Kosovë. Bizneset të këtij shteti mik vizituan fabrika, patën takime B2B, si dhe u informuan nga përfaqësues të qeverisë qendrore, lokale dhe nga shoqata të ndryshme të bizneseve. Ekipi Economicsit ekskluzivisht ka përcjell nga afër vizitën e tyre. Dhe në minutat në vazhdim do të mund të ndiqni intervista me përfaqësues të këtyre bizneseve, me ambasadorin e Luksemburgut në Kosovë, si dhe me aktorë të tjerë që ishin të përfshirë në këtë vizit. Në pjesën e dytë të emisionit do të mund të ndiqni edhe deklarimet e presidentes së Kosovës Vjosa Osmani në takimin që ajo pati me diasporën e Kosovës në këtë shtet, në vizitën që presidenti ajo pati në qeshur të këti viti në Luksemburg. Nën organizimin e ambasadës së Luksemburgut në Kosovë dhe odës ekonomike të këtij shteti, disa biznese nga sektor të ndryshëm, si të teknologjisë informative, përpunimit të metalit, të drurit e sektor të tjerë, vizituan për herë të parë vendin tonë. Në intervistat për Economics, ata thonë se në fillim ishin skeptik dhe janë pyetur nga miqtë e tyre në Luksemburg se çfarë kërkojnë ata në Kosovë, pasi thonë se kishin informata jo të mira për vendin tonë. Por, kur kanë parë përsa për me vendin, fabrikat, fuqinë punëtore dhe talentin e tyre kanë mbetur të mahnitur dhe siç thon, mezi presin që të fillojnë bashkëpunimin me bizneset kosovare. Ju ftoj të ndiqni intervistat. Maurat Bohudriqa është afaris nga Luksemburgu në fushën e teknologjisë informative. Ai ka ardhur për herë të parë në Kosovë si pjesë e një delegacioni të disa bizneseve të këtij shteti. Këtë vizitë organizoi ambasada e Luksemburgut në Kosovë bashkë me Odën Ekonomike të këtij shteti. Pas disa takimeve me afaris vendor në takimit B2B, a e thosë është shumë i befasuar për të mirë me të gjitha çfarë ka parë në vendin tonë. Kjo është vizita ime e parë këtu. Çfarë përshtypje keni për Kosovën? Kam përshtypje shumë të mira. Unë dhe kolegjet e mi jemi të impresionuar me popullin këtu. Popullsi shumë e re, shumë të talentuar. Jemi të lumtur që mund të komunikojmë me njerëzit çdo kund në gjuhën angleze, gjë të cilën nuk mund ta gjesh edhe në disa vende evropiane. Dhe kjo është shumë e mirë, kështu që kemi përshtypje shumë të mira në fillim. Patët shumë takime me biznese vendore. Çfarë ju la përshtypje më shumë nga kompanitë vendore? If I am taking our sector, we are coming from finance and IT sectors. Unë jam nga sektori financave dhe teknologjisë informative. Për këtë fundit, për shembull, mendoj se në Kosovë është e tërë ajo çfarë mund të imagjinojmë, për njohuri, për konkurrencë, për njerëzit. Është diçka që definitivisht do të diskutoj me partneret e mi kur do të kthehem në Luksemburg. Dhe mendoj se kur është përmendur Kosova, nuk e kemi imagjinuar se ka kaq shumë talent, veçanërisht në sektorin e IT-së. Kemi vizituar disa kompani dhe jemi impresionuar me infrastrukturën e tyre, me punëtorët dhe me ekspertizën e tyre. Mendoj se është mundësi shumë e mirë që të ndërtojmë marrëdhënie së bashku. Njëra ndër problemet që theksohet për Kosovën nga palë të ndryshme është edhe imazhi jo i mirë që ka, pasi njerëzit nuk marrin informacionet reale për vendin tonë. Kur e bën krahasimin mes asaj çfarë ke dëgjuar për Kosovën dhe asaj çfarë po sheh këtu, a është dallim i madh mes tyre? Një 100% ka dallim. Nuk kam mundur të imagjinoj nga Luksemburgu se ka kaq shumë talent këtu, se sa ekspert janë në këtë fushë. Është shumë mirë që na u mundësua të vizitojmë fizikisht Kosovën, të shohim këto gjëra pozitive dhe kjo po na shtyen qysh tani që të ndërtojmë bashkëpunimin. Kur kolegët më thuan se po vinë në Kosovë, më thanë se pse po shkon në Kosovë. Ju thash se nëse Oda Ekonomike e Luksemburgut ka organizuar një vizitë në Kosovë, nënkupton se ky vend ka potencial dhe do të shkojmë atje të shohim atë. E inkurajoj Kosovën dhe njerëzit e saj që të rrisin numrin e vizitave të tilla
dhe kjo do të ndryshoj shumë imazhin për Kosovën dhe do t'ju tregoj njerëzve se çka mund të ofroj dhe bëj Kosova. And as I told you, it's just pushing us to build a relationship with our companies and pjesë e këtij delegacioni biznesor nga Luksemburgu është edhe Isa Baro, pronari një inkubatori virtual në Luksemburg, i cili mbështet ndërmarrëse dhe bizneset e diasporës afrikane atje përmes mentorimeve, konsultimeve dhe trajnimeve. Ai thosë se është i mahnitur me atë çfarë ka parë në Kosovë dhe është shumë optimist se do të gjej partner biznesi këtu. Excellent, I would say. I was impressed by the people. Everyone is very kind here. Everyone that I met is very kind. Përshtypjet e mia janë shumë të mira, të shkëlqyeshme, do të thoja. Jam i impresionuar sa të mirë janë njerëzit këtu. Të gjithë ata që i takova janë shumë të këndshëm. Prishtina është qytet i qetë. Dua të theksoj këtë se kur erdha këtu, njerëzit me pyesnin: "E po shko në Kosovë, çka do të bësh atje? Është me rrezik atje, por kur erdha këtu, është thjesht krejt realitet tjetër, është vend fantastik." Nga takimet që keni pasur me bizneset vendore, a mendon se mund të krijoni bashkëpunime? Definitivisht jam i impresionuar veçanërisht në sektorin e ICT-s. Kishte shumë aplikacionet e ICT-s në sektor të ndryshëm, në sistemin e sigurimeve shëndetësore, për shambull, kështu që po, kam mendim shumë pozitiv se një gjë e tillë do të ndodhë. Takimet B2B në mes bizneseve nga Luksemburgu dhe atyre vendore ishin nga sektorët të teknologjisë informative dhe finansave, nga industria drurit, e përpunimit të metalit dhe ndërtimeve modulare. Astrid Regjaj, nga klasteri industrisë të metalit, thotë se delegacionet të tila me afarisë ndryshëm dhe takimit me ta ka një rëndësi të madhe dhe ndikojnë në rritjen e bashkëpunimit dhe zhvillimin e vendit. Çdo vizitë, domethënë çdo mision blerës, që ata quhen misione blerëse, janë të një rëndësie të veçantë sepse krijohen mundësi për bizneset kosovare që të lansojnë produktet e tyre në tregjet e jashtme. Po gjithashtu, edhe të përfitojnë partner të rinj, të cilët potencialisht mund të jenë edhe investitorë të ardhshëm në Kosovë. Në më thonë, prej këtyne dy ditve që i patëm delegacionin nga Luksemburgu, përshtypja tyne ishte e jashtëzakonshme për Kosovën, në më thonë, jo diçka që kanë prit, përtej pritshmërive tyne, nuk kanë prit me pa një industri ka zhvillume, nuk kanë prit me pa një Kosovë që prej luftës që i kanë pa skenat, e sot kërë e shohen këtë zhvillim, në thonë, përta ka qeni diçka përtej shumë përtej asaj që e kanë perceptu edhe që e kanë pa dhe dëgju për Kosovën. Që që tash jemi të leviz nga ndima që na e kanë dhonë shtetet, ndima zhvillimore, jemi të kalu në një nivel tjetër bashkëpunimi, që është nivel i bashkëpunimit ekonomik ndërshkëtëror. E me Luksemburgun po konsiderojmë që këtë vit vetëm sot ka fillu me këtë mision, si misioni parë i kompanive të Luksemburgu në Kosovë, por plani është që të vazhdojtë këtë bashkëpunime, siguri do të ketë një vizit tonë në Luksemburgu, dhe më thonë të bizneseve kosovare në Luksemburgu, po gjithashtu një diçka e mirë që ka ndodhë që përmes këtyne vizitave dhe ardhëse edhe shkuarse në Luksemburgu, kemi identifiku disa bizneset jashtëzakonshme të diasporës tonë në shtetin e Luksemburgut, të cilat vetëm kohëve të fundit kanë sjell miliona euro kontrata për bizneset tona. Në delegacion të Luksemburgut kishte edhe shqiptar që përfaqësonin kompaninë nga ky shtet. Unë faktikisht përfaqësoj dy kompani, njëra është në engineering design, në punime inxhinierike, kurse tjetër është në imobilare. Faktikisht janë brenda një grupit të dyja, por megjithatë nuk është vetëm një kompani, sepse kam edhe informacione për shumë kompani të tjera, për shembull njëra është në ICT, e cila kërkon, e kishte pamundur më ardh, por megjithatë nuk ndiem as pak e zgjënjme, sepse e di që Kosova është një potencial, është një vend i vogël sikurse edhe Luksemburgu, por që nuk do të thotë që nuk ka aftësi dhe nuk ka talente aty brenda për brenda.
Ambasadori i Luksemburgut në Kosovë në një intervist për Economics thosë se bashkëpunimi në mes dy vendeve është i shkëlqyer. A e thekson se nga vitin 99, Luksemburgu në format të ndryshme ka investuar në Kosovë mbi 100 milion euro. Vizitën e partë të këti delegacioni me afaris nga kjo shtet, ambasadore vlerëson shumë dhe se vizitat të tila pritet të shpeshtohen e të ardhmen. A e thosë se bashkëpunimi ekonomik dhe tregtar mes Luksemburgut dhe Kosovës si dy vendet të vogla duhet të rritet. Juftoj të ndisht një intervistën. This is the first trade mission of Luxembourg Chamber. Kjo është vizita e parë që organizuan nga Oda Ekonomike e Luksemburgut në Kosovë dhe jemi shumë të lumtur që disa afarist lider të kompanive ndodhen për vizit këtu. Si që mund të dini, Luksemburgu dhe Kosova kanë marrëdhënie të shkëlqyera bilaterale. Jemi këtu që nga viti 1999. Fillimisht se pari në rindërtim dhe rehabilitim të vendit dhe me pas kemi bërë shumë bashkëpunime në sferën e shëndetësisë, edukimit dhe integrimit evropian. Kemi shpenzuar deri më tani më shumë se 100 milion euro dhe besojmë se tani duam të fuqizojmë partneritetin në mes dy vendeve dhe natyrisht të promovojmë zhvillimin ekonomik, është qëllimi ynë i përbashkët, kështu që jemi shumë të lumtur që kemi këtë mision biznesi nga Luksemburgu në Kosovë dhe kemi parë shumë mundësi. Natyrisht, ekonomi tona janë pak asimetrike, sidoqoftë në fushën e ICT-s, digitalizimit jemi në nivel të njëjtë. Lehtësisht mund të bëjmë ndërmarrje të përbashkëta dhe ju keni mundësi të shumta në sektor të ndryshëm, me lejoni të përmendi sektorin e drurit, industrinë plastikës dhe metalit. Me lejoni të theksoj se Kosova ka talente të jashtëzakonshëm dhe kjo është një e ardhme ndritur për vendin tuaj. Në mënyrë që të forcohet raporti biznesor, duhet shumë punë dhe veçanërisht duhet të komunikojmë më mirë dhe të promovojmë më shumë mundësitë e Kosovës. Sidoqoftë jetë, ne kemi arritur sukses lidhur me këtë. Ne tani kemi një sukses të madh. Është një kompani fantastike në PE, e cila së fundmi ka gjetur një partner në Luksemburg dhe tani do të ndërtojmë shtëpi modulare nga druri, kështu që po ka kompani këtu shumë të mira. Sidoqoftë, kur i shikojmë shkëmbimet në mes dy vendeve, është ende ulët dhe këtë duhet të përmirësojmë. You mentioned one thing that it was really interesting. Përmendët një fakt gjatë diskutimit në panel, pak më parë, rreth nivelit të sigurisë shumë të mirë që është në Kosovë. Kemi realizuar shumë intervista dhe të gjithë afaristët apo investitorët potencial. Theksojnë se Kosova duhet ta përmirësoj imazhin e vet, pasi ka dallim shumë të madh nga ajo çfarë shohin në Kosovë dhe nga ajo çfarë dëgjojnë për Kosovën në forma të ndryshme. A është kjo çështje vendimtare që qeveria dhe institucionet tjera duhet të bëjnë më shumë që ta përmirësojnë këtë imazh? We could feel it in Luxembourg the past. Mund ta ndjejmë edhe ne në Luksemburg se perceptimi nuk është gjithmonë më i miri, sepse Kosova nuk është shumë e njohur në botë. Sidoqoftë, ju keni një diasporë e cila mund të ndihmoj të përmirësoj këtë perceptim. Dhe besoj se edhe ne si ambasadë duhet të promovojmë shumë gjërat e shumëta pozitive që janë këtu në Kosovë. Kur jemi tek çështja se çfarë është perceptimi dhe çka është në fakt realiteti, kemi një disbalancë të madhe. Për shembull, kur vjen çështja e korrupsionit, ka ende kompani që ende besojnë se korrupsioni është çështje ditore këtu. Por shkojmë me thellë dhe i pyesim kompanitë, sa për jush keni qenë në situatë kur jeni ballafaquar me korrupsionin? Përqindja bjen në mënyrë drastike, kështu që ndarja e informatave ndihmon shumë në këtë çështje. Vizita e afaristëve nga Luksemburgu pati rezultate konkrete. Kjo pasi u rrit një marrëveshje dhe u nënshkrua kontratë për bashkëpunim në mes një kompanie prodhuese në Kosovë dhe një nga Luksemburgu. Bëhet fjalë për prodhimin e shtëpive modulare nga druri të cilat prodhohen në Kosovë e që do të eksportohen në Luksemburg. Ekipi ekonomiksit gjatë vizitës që i bëri kësaj fabrike, për të marrë informata më të detajuar rreth kësaj kontrate, i gjeti të dy afaristët që e kanë nënshkruar marrëveshjen duke bërë plane për të rritur bashkëpunimin në mes tyre. Visare Regjepaj është bashkëpronare një fabrike i cili bën prodhimin e shtëpive të parafabrikuara nga druri, të cilat i eksporton në disa vende të Bashkimit Evropian. Visare Regjepaj
Para disa ditësh, gjatë vizitës së delegacionit me afares nga Luksemburgu, ai nënshkroi marrëveshje me një kompani për eksport të prodhimit edhe në Luksemburg. Kem bën një marrëveshje me një kompani nga Luksemburgu, po thon bën me prodhimin e shtëpive të parafabrikueme, konkretisht për objekte multibanesore. Kemi dy objekte të ndryshme momentalisht me një numër goxha të konsiderueshëm të banimeve në këto ndërtesa. Me një vlerë monetare goxhat mirë. Eksporti i këtyn objekteve do të jetë shumë shpejt. Realisht momentalisht jemi dhe të punu në këtë projekt, e bom një gest përshkak edhe citatet që ishte, edhe përshkak bashkëpunimit me Luksemburgun, cilin nuk e kemi pas ma heret, e kemi fut parend, të më thonë, në prodhim. Do të jemi njonin për këtyn objekteve, do të jemi në montim për afërsisht 3 javë prej tash. Momentalisht, do më thonë, kemi dy objekte me një numër konsiderueshëm të banesave në këto objekte, do më thonë, janë banesa kolektive. Jemi në përgatitje edhe disa projekteve tjera me të njëjtin klient, do më thonë, 4 objekte multibanesore, prap, që para përshisht, si shifrën në qofë se mujë me thonë, dikun janë para përshisht 6 milion. Do më thonë, këto 4 objekte që vinë në radhë janë për periudhën e vitit të ardhshëm. Rexhej Pajthosi në shkrim kësaj marveshje me kompani nga Luksemburgu, ka një rëndësi të mave. Po kjo është shumë rëndësishme për neve, do më thonë, me këtë formë da po e gjenojmë tregun në gjitha shtetet evropiane. Do më thonë, kem pas fillun në fillimisht Zvistrën e kem pas treg kryesor, Gjermania në ka ardhë tani veç se po bëhet tregu kryesor, edhe shtetet për rreth si Austria, Franca, tash Luksemburgu, Holanda dhe këto shtetet tjera. Kontaktet, më thonë, që vinë tek ne, vinë për shkak punës tonë që e bënë, kualitetit që e kemi, në rrasin konkret me Luksemburgun, mardhonje që kemi zhvillu me ambasadën e Luksemburgut të në Kosovë, konkretisht me zotin Erik Djed. Nga kanë di mu që mi pas gjitha këto kontaktet, ishim muin qeshur nëse zgabaj ne si Kosovuar, dhe më thonë, e kemi vizitu kompanit e Luksemburgut, ta një ishte radha aty me që dinë këto, dhe filloj, ka fillu edhe bashkëpunimi. Unë e përgëzoj shumë ambasadën Luksemburgut për energjin që e kanë për me bo bashkëpunimin mes Luksemburgut edhe Kosovës. Mjerisht, dhe rejtanë, dhe më thonë, bashkëpunimi Luksemburg-Kosovë ka qenë shumë i vogël, me shifra shumë të vogla, edhe kësisoj pritët tash, dhe më thonë, edhe me këto kontratat e funit tonat, edhe me kontratat e radhët që do të vinë, jo vetëm ne, po edhe kompani tjera kosovare, të konkretisht, dhe më thonë, ka dhe kompani tjera që jënë futë në kontrat me klient nga Luksemburgu, do të zhvillojnë, dhe më thonë, një farmardhonje më të mirë me Luksemburgun, edhe do të vinë shifra komplet tjera, dhe më thonë, këto vitet në vijim. Edhe në këtë vit, po vitet arshme do t'jen vitet sukseshme. Asmer Hoxhiç është partneri nga Luksemburgu me të cilin u nënshkrua edhe kontrata për bashkëpunim. Ai ishte për vizit edhe tek fabrika i cili pan nga afër punën që bëhet në prodhimin e shtëpive të parafabrikuara, e të cilat tani do të eksportohen në Luksemburg. Jam i lumtur që e kam gjetur një partner serioz dhe shumë të mirë në Kosovë. E falenderoj ambasadorin e Luksemburgut në Kosovë, i cili ka mundësuar këtë bashkëpunim, si dhe e falenderoj edhe shtetin e Kosovës, i cili ka bërë të mundshme hapjen e bashkëpunimit. Kontratën e parë tashmë kemi nënshkruar dhe jam i bindur se do të ketë edhe kontrata të tjera në të ardhmen. Në ditën e parë të vizitës, afariset nga Luksemburgu u pritën nga përfaqësuesit e qeverisë qendrore në Kosovë, asaj lokale, si dhe nga shoqata të ndryshme të bizneseve. Ata u shpjeguan në detaje lidhur me ambientin e të bërit biznes në Kosovë, përparësitë e vendit tonë si çështjen e tatimeve, fuqisë punëtore, sigurisë në vend, sistemin financiar bankar, por edhe gjëra të tjera. Ju ftoj të ndiqni disa deklarime. The nature of this meeting is what I like best in my work as a chief of staff. You can imagine. Natyra e këtij takimi është ajo çfarë më pëlqen më së shumti në punën time si shefi stafit të kryeministrit.
Mendoj se Kosova është duke të shpuar veten si një vend që është përkushtuar për forcim të demokracisë së brendshme, për të forcuar sundimin e rendit dhe ligjit dhe natyrisht tani hapi natyral është të mësoj zhvillimin e biznesit. Kam shumë gjëra të prezantoj këtu, për së pari pas pandemisë dhe luftës në Ukrainë, shumë kompani evropiane për shohin mundësin për të rialokuar dhe afrimi është qelsi. Për këto dit është qështja tjetër, afrime apo mbështetja miqësore është shumë rëndësishme dhe mendoj se Kosova është rreshtuar me të gjitha demokracitë perëndimore duke folur kundër dhe duke vendosur sanksione ndaj agresionit rus. Kjo është rëndësishme se kur e sheh Kosovën, ne jemi në Ballkanin perëndimor dhe mendoj se është rëndësishme të theksohet se në çfarë vlerash njerëzit qëndrojnë këtu, sepse siç e dini, në biznes gjithmonë është besimi dhe pastaj ambienti i të bërit biznes, por së pari është besimi dhe besimi është i bazuar në vlerat e njerëzve që i kanë. Of course, municipality and the capital city and the local administration is the first door for businesses overall, but also for foreign direct investors, because Kryeqyteti i një shteti është dera e parë për bizneset, për investimet e huaja, sepse kur vinë në Prishtinë, vinë në administratën tonë të pyesin kryesisht për tokë dhe më pas për procedurat se si të investojnë në vend. Dhe më pas shkojnë tek qeveria qendrore dhe institucionet tjera lidhur me investimet e tyre në vend. Kështu që jemi dera e parë dhe u japim iniciativat e para se si të investojnë në Prishtinë, ku të investojnë, cilat janë mundësitë kryesore dhe si të bashkëpunojmë. Siç mund ta shihni, Prishtina është duke u zhvilluar shpejt, por rritet. Një gjë që dua të theksoj është që jemi shumë të hapur për partneritet publiko-privat dhe po i shtyem përpara këto modele në parkingje nëntokësore. Po e përdorim këtë model në shkolla e në sektor të tjerë. Po ashtu është një projekt tjetër shumë i rëndësishëm, zona industriale e Prishtinës. Ajo është tokë ku do të operojë sektori privat. Do të jenë në dispozicion qindra hektar tokë me infrastrukturë të gatshme bazike, si rrugën, ujin, energjinë, internetin dhe lëmë të gatshëm për sektorin privat, i cili më pas ndërton dhe për rreth 100 vjet paguan një tarifë shumë të vogël për mirëmbajtje. Developed. Jam shumë i lumtur që sot bizneset anëtarë të Odës po kanë mundësi mi taku bizneset e Luksemburgut, po edhe bizneset e Luksemburgut, bizneset e Kosovës, mënyrë që me pas se çfarë forme mund me bashkëpunu. Dihet që Kosova është një treg shumë i mirë për investime, ka një infrastrukturë të ligjore më të mirën në rajon, kur thëmë atë mirën se ne kemë fillu prej pikës zero dhe i kemi adaptu gjithë regulativën e bashkimit evropian. Më pas kemi politikat fiskale shumë favorshme, kemi tatimet më të ulta në rajon. Dhe në aspektin e marrëveshjeve bilaterale dhe multilaterale kemi me Bashkimin Evropian që mund është me prodhue në Kosovë dhe me eksportu modra pa tatim doganor në vendet e BE-s, në Turqi, se dhe me Turqinë kemi marrëveshjen bilaterale, po edhe me vendet e rajonit jemi duke punu si odë ekonomike që mi eliminu gjitha barjera. Kemi realizuar disa iniciativa apo takime B2B këtë vit dhe vitin e kaluar, kryesisht me Zvicrën dhe tani po shikojmë edhe me shtetet e tjera sepse besojmë se diaspora që është në botë ka potencial të madh për të sjellë investime të huaja. Dua të them se nuk ka nevojë të bëhet shumë që bizneset të bëhen bashk, pasi mjafton ti vendosesh në një dhomë dhe ata do të gjejnë një gjuhë të përbashkët dhe mënyrën e bashkëpunimit. Dhe ky organizim këtu është diçka e ngjashme dhe jam i lumtur që iniciativa e ambasadorit u bë realitet. Dhe prej herës së parë kur jemi takuar e kam parë që ai ka shumë interesim që të punojmë me sektorin privat dhe natyrisht ne jemi më së të lumtur që të bashkëpunojmë në këtë drejtim, sepse besojmë sinqerisht se sektori privat është motori kryesor i zhvillimit të ekonomisë. Gjatë muaj qëshor të këti viti, presidenti e vendit Vjosa Osmani për herë të parë vizitoj shtetin e Luksemburgut. Pas takimeve me krerët më të lashtë shtetëror atje, presidenti e zhvilloi një takim edhe me mërgatën e Kosovës në këtë shtet. Ajo theksoi se mërgata është pasqyra më e mirë e vendit dhe se zhvillimi ekonomik i Kosovës dhe rritja e investimeve bëhet nëpërmjet saj. Juftoj të ndiqni deklarimin e presidentës se dhe një intervistë me ambasadorin e Kosovës në Bruksel, Agron Bajrami, e cili mbulon edhe shtetin e Luksemburgut. Është hera ime e parë në Luksemburg dhe mund ta merrni me mend se çfarë krenarie është kur edhe në takimin me Dukën e Madh dhe në takimin me kryeministrin ata tregojnë që jeni ndër komunitetet jo vetëm më të integruara, por më të suksesshme në Luksemburg. Kështu që dua të përgëzoj qysh në fillim për punën e jashtëzakonshme që e bëni.
për profesionalizmin që tregoni, pavarësisht çfarë profesioni keni zgjedhur, për faktin që jeni vlerë e shtuar për shoqërinë dhe shtetin e Luksemburgut, dhe po ashtu që jeni imazhi më i mirë që mund ta ketë vendi ynë këtu në këtë shtet. Edhe ne edhe Luksemburgu jemi shtete të vogla, por jo domosdoshmërisht kuçi janë një shtet i përcaktuar vetëm nga madhësia e territorit. Por edhe nga diplomacia që shfrytëzon, edhe nga mesazhet që jap, nga historia që ka për të treguar në botë, prandaj edhe Luksemburgu vazhdimisht është i angazhuar që të shtyjë përpara çështje që kanë të bëjnë me Kosovën. Në këtë drejtim, unë mendoj që ju mund të luani një rol të rëndësishëm. E para është që të organizoheni, sepse besoj që janë diku rreth 3000 qytetarë të anë këtu që punojnë dhe veprojnë në dhe jetojnë në Luksemburg. Pra të organizoheni në mënyrë që për çështje që ju i shihni të rëndësishme, mënyrë të organizuar të shkruani institucioneve. E dyta, natyrisht që e dim që shumë prej jush jeni shumë të suksesshëm këtu në fusha të ndryshme. Shumë e rëndësi që ta shihni edhe Kosovën si vend investimi, pavarësisht sfidave që ne i kemi kohë pas kohë, Kosova po dëshmon me reformat e saj që është lider në rajon, jo vetëm me sundimin e ligjit, po ajo është parakusht për pushat e tjera, por edhe me reformat ekonomike të cilat po i ndërmerë. Në mënyra më e mirë që ta qojmë Kosovën për pare nga aspekti ekonomik, është kur e kemi pikrisht mërgatën tonë, që investon në vend, sepse ju edhe njihni Kosovën, edhe i njihni pronat e Kosovës, edhe njihni potencialin e Kosovës. Ne kemi shumë raste, sidomos nga Gjermania, ku ka investimet përbashkëta të mërgatës me biznese gjermane, dhe tashmë, sidomos në fushën e energjisë, por edhe fushat e tjera, që po investojnë shumë. Pra, kjo është edhe një kontribut i drejt për drejt i juaj për zhvillimin e Kosovës, por naturisht që përfitimet pastaj janë të dyanshme. Gjatë së presidentës me diasporën këtu në Luksemburg, patë edhe propozime që të themelohet një odë tregtare për bashkët mes Luksemburgut dhe Kosovës. A ka mundësi që të realizohet një gjë e tillë? Po, pikë së pari, ajo që është më e rëndësishme është se ne kemi parë në këtë takim një vullnet të jashtëzakonshëm të komunitetit tonë këtu, mërgatës, që të ndërmer hapa aktiv në përmirësimin e them ashtu marrëdhënieve midis Kosovës dhe Luksemburgut dhe në gjetjen e mënyrave që është në kuadër të aty në marrëdhënieve më të mira, të përmirësuara, që të gjejmë mënyra që të aktivizohet mërgata edhe në aspektin ekonomik. Ne e kemi vrejtë si një fushë ku mundemi me përmirësu bashkëpunimin është fusha ekonomike. Dhe në këtë kontekst ishte shumë inkurajuese me pas që komuniteti jonë këtu dëshiron të angazhohet dhe kërkon rrugë që kjo angazhim të konkretizohet në një mënyrë dhe ishte propozimi pra që të bëhet një dhomë apo një institucioni tillë për mes cilit kjo angazhim konkretisht dhe të mund të realizohi, të jetësohi. Dhe sigurisht që ne si ambasadë që funksionojmë Bruxelles, po embolujmë edhe Luksemburgun, jemi të obliguar që të hulumtojmë dhe të gjejmë rrugë nëse mund të realizojmë këto kërkesa prej mërgatës tonë, po këto kërkesa janë edhe në favor të mashtu edhe të Republikës Kosovës, sepse është një mënyrë shtesë për, si se thash, përmirësimin e thellimin e marrëdhënieve ekonomike me Luksemburgun, që është po ashtu shtetë antar i Bashkimit Evropian, është një nga shtetet themeluese të Bashkimit Evropian, dhe edhe pse është i vogël shtetë me shumë peshë të mashtu politiko-ekonomike, shteti cili e ka standardin më të naltë në prej 27 shteteve të bëjës. Në këtë kontekst, po them edhe njëherë, ambasada Republikës së Kosovës në Bruxelles do të përpiqet të gjejë mënyra që me qeverinë e Kosovës, me Ministrinë e Punëve të Jashtme, të shohim që si që dhonë fizibilitetin e një projekti tillë. Dhe besoj se jam i bindur se do të ishte një projekt shumë i dobishëm, tani mbetet të shihet tutje nëse mund të realizojmë diçka dhe për sa kohë do të mund të realizojmë. Shikues të nderuar, këto ishin të gjitha materialet që kemi përgatitur për këtë emision. Deri të hënën e ardhshme, mirëmbëjtje.